Të mendojmë për një moment sikur ajo që ndodhi para ca kohësh që ran gjitha rrjetet sociale të ndodhi për një muaj. Pa. Të mos ketë as TikTok, as Instagram, as Facebook. Çfarë do bëjnë? Çfarë do ndodhi? Çfarë do bëjnë të rinjt dhe çfarë do bëjnë këta të famshmit në TikTok dhe në Facebook dhe në Instagram? Ta them çfarë bëra unë që hoqa telefonin 2 muaj nga dora? Çfarë bëre kur hoqe telefonin? Rria në dhomë dhe ndihesha si në burg një moment, në dhomë në shtëpi, po pastaj fillova, unë shtëpinë e kam plot me libra. Fillova po lexoja libra që i kisha lexuar më përpara. Nuk bleva të rinj, u them sinqertën, domethënë një libër që i kisha lexuar e mora, përsëri ta lexoja. Po lëvizja dhe aty unë veten time e kam shpëtuar, vetëm që hoqa telefonin. Po mos kisha hequr telefonin t'ja jepja vllajt 2 muaj unë sot nuk do isha në intervistë me ju këtu. Jam në fund. Kërkon falje për ndonjë personazh konkretisht që ka ofenduar në video? Ke, po, kemi minuta që jam je në fund. Atëherë falje. Falje është shumë e gjatë lista, sigurisht po, është shumë e gjatë, po që sigurisht falje kërkoj njerëzit e mirë. Unë mendoj që jam njëri i mirë, prandaj pranova të vi përsëri këtu tek ju. Dhe mendova që të ringrihem në aspektin tim shpirtëror, jo për të pretenduar diçka. Falje i kërkoj të gjithë njerëzve të cilët unë i kam përmendur emrat e tyre, sepse një njeri i mirë nuk përmend kurrë emrin e dikujt sepse duket si tash e them, ose duket sikur ti do ta dëmtosh atë. E mirë është mos përmendim emrat e njëri tjetrit, por kur ulemi të flasim për veten tonë, edhe kur dalim në TikTok ose kur dalim në televizion të flasim për veten tonë. Nuk kemi punë fare me jetën e askujt. Unë personalisht këtë do bëj gjithë jetën time. Për veten tënde si përfundim, dashuri, falje, çfarë ndjen? Çfarë do i bësh vetes? Jam me fat që jetoj në një familje që më mbështet dhe jam me fat që njerëzit e kanë kuptuar brendësinë time dhe nuk më kanë keq kuptuar. Ti vet me veten tënde. Me veten ja time. I kërkuar vetes tënde falje që e rëndove dhe nuk e kontrollove në fund. A me veten time. Gjithatë Marinel, shiko si e lëviz kokën. Me veten time, mua do më duhet një kohë relativisht e gjatë që të kthehem në Marinelën që kam qenë. Gocë fort, të thash, rëndësi ka që ti që ta kontrollosh dhe të kthesh kur je gabim. Mos bësh keq. Duhet kërkosh falje dhe ta rregullosh. Ju përshëndet.